Fol se ta, fol se ta qiva motrën, pse nuk e shave Semin? Ty bëmë, bëmë të kapë në Shqipëri, unë ty do t'i qi rob, do të zvarris, pjedh motre, do t'i qi motrat në pjedh. Do t'i qi motrat në pjedh. A je i drejt? Po thuj pra pjedh motre, jam servil, jam super robqim, du fam, du audiencë, bëj si i mirë, qifsha motrën pjedh. Ti be qeni drejt, nuk e rrun karin te unë, te Kozaku, te Aleksi, te Semi, te gjithë ti se rrun karin, po je i drejt. A kupton? Pse s'dele thuar, motre qirë? Po vllai, ti Greca ke sha je robqim, ti Kozak e ke sha je robqim. Ti X e ke sha je robqim, pse s'del ti? Motre qirë, apo dy e sha një të man me buk, ti qi dhe robt e tuj, o kar. Mu më shave ti. Kozakun e shave, po Semin pse se shave ti? Pse se shave Semin, o motre qirë? Po e ka për. Pse se shave Semin, o të qifsha motrën në pjell? A? A je i drejt, jam shumë dakord, më ke pa mu të e sha dole më shave. Ke pa Kozakun të e sha dole shave, ti e bën për famë se ti e robqim.